Qa ta zera? Ja, është mirë. Miri më i mirë. Deri në finale. Ja, është mirë. Jo, ta jem finale, ma kapi dorën. Mu. Po ti je, po ky është O zot, o zot, pa i ma të duam! Po është mirë, është ma i mirë, i liri. Na u çor zëri duke e bërë. Të dush fort zemra. E ka lanë me na taku sa të mirë, i lirë se në love. Na emocionon kur është shtëpia. Po çfarë ku Selin për fitore, Selin për fitore! Nuk takoje dot. Je të shtëpia. Selini, Selini! Oh my God, sa eksperiencë. E lirë, po, me zemër. O zoti madh. Faleminderit shumë, ju dua shumë. Tani me ca fjalë kur të vinë se prekjet e Selinës dhe Mirit Që, e thyn akullin, Debati mbrëmjes. I dha dorën dhe e përqafoj. Malin Miri e përqafoj, Miri përqafoj Malin. E di sa mbrëm vllajën e vet, thot janë emocione e sipër e gjana. Tani unë kështu e shoh, a Edhe do unë ta ashtu e shoh nga spektri Një jo? person si Le Mali ta nuk e shoh. përqafoj. Sa e të tjerë të tonë, thot, jo unë të ti. Po, Mali është mal, po doli Bal. Mal bali e quajnë. mal bali fik. Kësaj, a u mërzite që 3 ditë minus? A u mërzite për 2 ditë? Që nuk shkove? Pse s'futën që ditën e parë dy el? Kam hytë marrë. Po Po pse? njështu ka kenë Po janë gjana arsye të tjera. Për Shiko, arsye politike. që disha me të thënë, për se, ku e peti për qafin e malit me Mirin? Jo. Po dole njashtë. Pse u përqafun? A, ashtu pa si be, Po, ma prej ku jashtë, për qafun, po ha, se është njerëzore tani. A, okej. Është njerëzore. Me që jena akoma në lojmë, se s'kena dal jashtë, se kur Po dalim Miri jashtë. nuk është ashtu person. Po Mali nuk është i bitillë. Edhe ti nuk i ashtu. Çfarë? Po, S'po qafoj ato që s'ka. Ju kum pa, ju kena pa krejt, po këtë ju kena pa. Sa budallici. Selini! Selini! Këtë ju kena pa. Selini! Shkuan të arë dhe këtë, e pa të lirë në snap. Me lirë, apo? Po, këtë ju kena pa cërë. Wow, knaqë! Unë e një nga jeni, po Knaqë, Këtë këtë ju kena pa. Edhe të shkuan të arë dhe atje dhe këtë. Jeni pa? Me vërtet? Të mos budallaqe të Selini! Urime, Mali. Urime. Se që nuk. Emocione, është vllai i madh. Ty janë ca njerëz Kjo për nice, kjo. Se dhe mirë, mirë. Po mirë pa. A, jo, se vuna e. Okej, atje. Prekja dorës nga ana Selins, aty kur ishte të shampanja dhe që shkoj kështu. Si kisha mene. Po jo, s'ka problem, e kishim në tjerë. Pra automatikisht, kjo tregon që ajo s'ka kene sinqert Ishte shumë me vetveten. Por vetmja gjë që mbani Po ju për. pam në gjithë kohë. Gjikoze? Po, në kamerë. Vetmja gjë që më ka bërë përshtypje, E pash se e fole. vetmja gjë që më ka bërë përshtypje, ke përqafu malin valla. Normal, që këtë për qafe? Për qafe malin. Malin? Jo. Po jo se Po duhet. vëlla, shkove kështu më vëlla. A shumë më thanë, ha, ti duhet të Kush tha? fol tu. Duhet të qenë bashkë për si të Jo, mos rritu mashtru mu.